të nderuar koleg, unë nuk besoj që ka pas çështje tjetër më të debatuar, më të diskutuar se prokurimi publik. Në raportin e autoritetit konkurencës, unë kërkova në mënyrë specifike që ne të vendosnim një çështje, një temë të veçantë që dedikohej dhe lidhej me prokurimin publik, për faktin e vetëm se sot prokurimi publik është një nga fushat ku niveli dhe norma e korrupsionit është më e lartë. Pse e them këtë? Së pari, si pas të dhënave që publikon vetë dhe autoriteti, një në tre tendera sot ipet praktikisht pagar, ku nuk ekziston një garë reale dhe ku nuk ka një konkurencë reale. Së dyti, një në tre tendera të tjerë ipet me 99% të vlerës, ndërkohë që pjesa që mbetet, shkon të njëti grup kompanish. Unë besoj që Shqipëria sot ka arritur maturimin, ka arritur pjekurin për të kuptuar që ne duhet kemi një treg konkurues në prokurimet publike. Përqëndrimi prokurimeve publike në një grup kompanish, 10 ose 11 të tilla, të cilët kanë marrë mbi 10 kontrata publike, të cilat nuk po i zbatojnë, ndërkohë që vazhdojnë dhe paguhen pa përfunduar kontratat paraardhëse të prokurimeve publike, është një nga temat kryesore. Sot Agjencia e Prokurimit Publik nuk bën një analizë risku për kompanitë kontraktore për të parë se ku janë problemet. Sot Agjencia e Prokurimit Publik, dhe unë këtë ja u them edhe si një përdoruese të dhënash, nuk ka transparencë për deputetët, nuk e ka këtë për kompanitë që operojnë, por nga ana tjetër nuk e ka këtë as për qytetarët. Ligji prokurimeve publike është një nga 5 ligje që unë kam kërkuar që të ndryshoj bashkë me ligjin e koncesioneve, përsa i përket mënyrës se si prokurimet publike sot funksionojnë, aksesit në të dhëna që kanë kompanit dhe cilat kompani sot marrin punë publike. Në Republikën e Shqipërisë nuk mund të marrë punë publike kompani të cilët kanë pronarët e tyre të dënuar, kompani të cilët janë hetim për korrupsion, kompani të cilët vazhdojnë paguen nga buxheti i shtetit me gjithë se janë pjesë hetimeve për pastrim parash, kompani të cilët kanë marrë punë publike dhe nuk i kanë përfunduar, kompani kontratat e cilave janë ndërprer, kompani të cilat edhe ndërkohë që flasim, kanë akuza të qarta dhe këtu kur them akuza, nuk thitë vetëm akuza politike, po hetime të kryera nga organet ligjzbatuese përsa i përket rregullsisë së këtyre kontratave. Çështja e inceneratorëve është një nga këto, po ka çështje pafund, kontrata pafund korruptive, të cilat vazhdojnë dhe këto lidhen sigurisht me autoritetet kontraktore, jo gjithmonë vetëm me punën e autoritetit publik. Për këtë arsye në emër të Partisë Demokratike un kam bërë disa propozime për ta ndryshuar mënyrën e sistemit, për të funksionuar së pari në bazë të parimit të open data, që unë e dëgjova zotin Gjoxhi që përmendi këtu, po parimi i transparencës sot zoti Gjoxhi, unë si deputet e Parlamentit të Shqipërisë, nëse duhet marr një kontratë, unë shpenzoj mbi 3 muaj për të marr informacionet e tenderit për një punë publike të caktuar. Unë kam kërkuar nga institucionet të gjithë informacionat dhe hapat e ndryshme, që nga momenti kur shpallet tenderi deri tek minutat e takimeve të grupeve që marrin vendimin, tek kërkesa dhe komunikimi ndërmjet institucioneve deri tek vendimmarrja për një punë publike të caktuar ose për një tender të caktuar. Sot këto nuk janë publike. Dhe në qoftë se këto do të ishin publike, unë të siguroj që dhe aksesi kompanive do ishte më i lartë, edhe zyrtarët e shtetit do të friksoheshin më shumë me këto dokumenta publike dhe do të kishte më shumë konkurrencë në sektor. Përqendrimi i prokurimeve publike në një institucion të vetëm, zbatimi i parimit open data, kufizimi i kontratave publike në ato kompani me kriteret që unë përmenda, sipas legjislacionit BE-s dhe sipas kriteret BE-s, besoj që do të arrisnin konkurencën në këtë sektor. Ndërkohë që flasim, sot prokurimet publike janë një drejtori dispeçeri, i cili shpërndan tendera, një drejtori e cila mund konsiderohet si një drejtori varësie e kryeministrisë, por kur asnjëherë, në asnjë rast, një drejtori e cila zbaton standardet e Bashkimit Evropian për prokurimet publike. Këto standarde dhe krijimi një drejtorie ku ka qëndërzim të prokurimeve publike, po njëkohësisht dhe zbatimi i parimeve më të mira, jo vetëm të OSBE-s, po njëkohësisht dhe të legjislacionit BE-s për prokurimet publike, besoj që mund ta çlirojnë sektorin. Këtu duhet ndalen dhe 20 sekundat e fundit të rastet pa fund prokurimeve publike që i kemi dëgjuar rëndom ditë të fundit ku zyrtarë shteti shpërndajnë prokurime publike si kur i kam pronat e plaçkat e tyre. Kjo shfaqje e shëmtuar me fondet publike, po njëkohësisht mentaliteti
për të futur duar në çdo tender publik, për mua është shenja e banalizimit sistemit, po nga ana tjetër dhe degradimit që ka sot administrata publike. Faleminderit.